Të gjitha psikologeve që janë beqare, që kemi një zotëri i cili nga fshati, Nga Picari. Nga Picari, fshat pjesë e bashkisë Selenicë, që kërkon nuse, por vetëm që duhet të jetë psikologe. Po nuk është psikologe, infermiere jo, njerë. Gjykatëse jo, as police. Pra, edhe unë i bëj thirrje, kështu që edhe ti e i bëre thirrje, edhe urojmë që të gjejmë një nuse edhe për ty, edhe pse jo në shtator, nëse të kam premtuar edhe dyre dritare dhe nuse, kompletohesh, u shtëpia e kompletuar dhe me nuse. Po, llafit me ka dhënë në shtator. A, sa mirë, sa mirë, sa mirë, bravo, bravo, bravo. Unë të uroj një ditë të mbarë dhe inshallah me. I përshëndes me një këngë të bukur edhe, i popullore. Direkt me një këngë të bukur. Duam nuse, regjia. Jo, çdo psikologe që vazhdoj shkollën. Po mi ti e do psikologe të regjur që është. Po, na këto që më thëtë. Sa vjeçe e do nusen, sa vjeçe? Po tjetë 28. 28. Sa vjeç je veti? A, kam e unë. Edhe ti, 28, po. 28 vjeç e tjetë, po mos ta kaloj 28, 28 e pak, e dy vija. Ja, 29 maksimum. Maksimum 29. Mu tjetë ajo, që më shumë, s'ka. Po. Shpresojmë ditë të mbarë. Të uroj ditë të mbarë dhe inshallah me haberet mira. Inshallah na dele mira. Numrin e kemi ne, kështu që nëse merr dikush, pse jo do. Po, dihet? Se Shpinë e ke dy kaçe. Shpinë e ke dy kaçe. Po. Krye vepër fare. Po. Edhe psikologe. Në katin e dytë ke dy dritare. Po dy dritare do vendosen se mbarime se sovanja është si që po hidhet. Okej. Ose mase do investoj nusja. Psikologja. Po, do futet nusja. Po shalli që mos ndahesh pas të me shtëpinë ajo, si t'ia bësh ti? Të me katin e dytë? Jo, nuk ndahemi ne. Ne nusën ne duam të shtëpi, se duam të ndahemi. Mirë, mirë, mirë. Ditë të mbarë. Ditë të mbarë, ditë të mbarë. Ditë mirë. E, rini u rini, do nuse banori Picarit, edhe psikologje, ta psikologjisë, ta.